Kjo është një ditë e veçantë e cila nuk do të shlyhet nga kujtesa jonë. Shqiptarët kanë sakrifikuar që flamuri të jetë i lirë dhe të nderoj figurat më të mëdha të kombit tonë, si që ishte Skënderbeu. Ahmeti gjithashtu nuk harroi të thekte edhe marrëveshjen e Ohrit, e cila duhet që të përjetësohet. Skënderbeu, karenar, sot qëndron në këto dy sheshe, në saje të gjakut të këtyre figurave, të këtyre njerëzve që qëndrojnë përball nesh, karenar. Skënderbeu, u vendos në saje të gjakut lumë që derdhesht në Drenit e anekan Kosovës. Këto janë të arritura të pamohushme të shqiptarëve. Sigurisht që shumë shpejt do të përjetojmë edhe pavarësinë e Kosovës. Tashmë, Kosova ka hyrë në zgjidhje përfundimtare në agjendën ndërkombëtare dhe për këtë jemi shumë të sigurt se komuniteti ndërkombëtar do të bëjë vendimin e drejtë, sepse ne e kemi dëshmuar që jemi popull liridashës. Ne e kemi dëshmuar që për lirin tonë luftojmë dhe për këtë vendosmëri tonën sigurisht që komunitetin ndërkombëtar është i ndërgjegjshëm dhe është i vëmendshëm. Sigurisht që në Maqedoni duhet të jetësohet përjetësisht marrëveshja paqësore e Ohrit, sepse kjo marrëveshje garantohet edhe nga qendra ndërkombëtare të vendosjes, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Shtetet, nga Bashkimi Evropian, si dhe nga NATO. A do të jetë e suksesshme? Sigurisht që është e suksesshme, sepse për këtë marrëveshje janë bërë sakrifica dhe janë derdhur lumej gjaku. Çmimin më të madh të luftës kjo anë e pagoi me gjakun e saj, duke filluar nga më i riu Abdyl Mexhiti 14 vjeçar e deri te komandant Tigri. U shpreh ishte pror i lartë i ushtrisë shërimtare të Kosovës. Këtu në Stupçan dhe në këtë zonë mori hov ushtria shërimtare kombëtare e trojeve të kushtuara shqiptare. Luftë nisur nga komandanti legendar i UÇK-s Adem Jashari e vazhduan nga luftëtar e rënë që i vunë vullin lirisë të shqiptarëve në trojet e veta. E nisur në prekaz, e vazhduar në prëshev dhe kurrëzuar këtu, e drejta shqiptarëve për të jetuar të lirë u vendos me gjakun e atyre që një herë për gjithmonë shqiptarët të jetojnë në trojet e veta. Jo më të shtypur e të rëbruar, jo më infrajor e kokullur, por krenar e me dinitet. Familjet e dëshmorëve i përshëndeti Xhemal Jashari, i cili tha se 2 maj është dita më e lavdishme e historisë të popullit shqiptar. Në këtë manifestim foli përfaqësuesi i ambasadës së Shqipërisë në Shkup, si dhe të ftuar të tjerë. Në fund të manifestimit u bën vizita tek varret e dëshmorëve dhe u vendosën kurora me lule.